qofshin punëtorë, qofshit punëdhënësit me të drejtat edhe me kushtet e sigurisë së punës. Në përgjithësi, siguria dhe shëndeti në punë, por edhe drejta nga marrëdhënia e punës, në aspektin legislativ inkorporon një ndër të drejtat më të avancuara për punëtorëve, mbasi kjo mund të arrihet edhe për shkak të ligjeve që janë inkorporuar kryesisht nga shtetet dhe vendet e bashkimit evropian. Kështu që në aspektin e ligjeve, ne inkorporojmë vlerat evropiane për të drejtat të punëtorëve, duke filluar nga krimi marrëdhënies punës, pushimet në punë, pushimet mjekësore, vjetore, ditore, javore, siguria dhe shëndeti në punë, që është një nga elementet kryesore. Fakti, a kanë njohuri punëtorët mbi këto të drejta, mendoj që lënë mjaft për të dëshiruar, mirë po jo vetëm në aspektin e sigurisë dhe shëndetit në punë apo në marrëdhënien e punës, mirë po besoj që në përgjithësi nuk jemi si shoqëri aq evidësuar sa i përket të drejtave tona që burojnë me ligjet në fuqi. E çfarë duhet të ndërmarrim sa i përket kësaj çështje? A duhet shteti të ndërmarrë ndonjë veprim qoftë që ti informoj pra punëtorët edhe punëdhënësit me të drejtat të cilat ju takon, sepse shumë mirë potencove që ligjet e kemi shumë të mira, mirë po jo shumë herë janë të njohur pra si punëtorët si punëdhënësit me të drejtat që dalin nga ligjet. Normalisht besoj që shteti ka për obligim të njoftoj qytetarë përmes opinionave, emisioneve të ndryshme, fushatave vedisuse, që secili qytetar të një dhe të di për të drejtat që i takon dhe ato që janë të garantuara për secilin. Sa i përket raportit tek punëdhënësve, besoj që shteti me mekanizmat i njofton për çdo ndryshim legjislacioni, mirë po edhe secili punëdhënës duhet ta di paraprakisht para se të krijojë një kompani të ndryshme që obligimet që i ka në përputhje me dispozitat ligjore në fuqi ti përmbush, ti e respektoj ndaj të gjithëve, sepse përndryshe shteti përmes mekanizmave institucional ka mekanizmat e kontrollit të mbikëqyrjes dhe rrjedhimisht mund të përfundojë në masa ndëshkuese të rënda për ta. E si kontrolli mbikëqyrjes, pra i ka këto dy sisteme, mirë po a mund duhet ta ketë edhe një të trajnimeve ndoshta, që ti trajnojnë edhe punëtorët, por edhe punëdhënësit edhe për kushtet e sigurisë të cilat duhet i kenë punë. Sa i përket trajnimeve të punëtorëve, pothuajse secili shtet në rajon, por edhe më gjirë evropian, mekanizmin e trajnimeve ia lë me përgjegjësi të plot punëdhënësit. Pra, për rastet konkrete, secili punëdhënës duhet të trajnojë të punësuarit, por para se të filloj një marrëdhënie pune. Trajnimi duhet jetë në aspektin profesional, mirë po dhe në aspektin e sigurisë dhe të shëndetit në punë. Në rastet konkrete, trajnimi duhet të jenë për rreziqet në vendin e punës, për njoftimet mbi proceset e punës, me shenjëzimet e ndryshme aty ku vendi ka rreziqe, po ashtu sigurimin e pajisjeve mbrojtëse, si që janë pajisjet personale për kokën, për gjymtyrë të ndryshme, organeve të frymarrjes, të veshmbathjes, gjitha këto janë mjaft të nevojshme, sepse mungesa e cilit do qoftë në njërës nga këto, po haset në përditshmëri në aksidentet e ndryshme që ndodhin në vendin e punës. Dhe një dokument shumë i rëndësishëm që kemi të bëjmë me sigurinë dhe shëndetin në punë, është dokumenti vlerësimit të riskut, aty ku shumica e punëdhënësve hasin në problematikë sepse nuk e posedojnë, e mantë të këti dokumenti se cili punëdhënës e ka të parapam vendet e punës të cilat i ka funksionale, rreziqet ku mund të ofrohen nga ato pozita pune, si dhe eliminimin e rrezikshmërisë përmes mekanizmave mbrojtës që ata A i respektojnë të gjithë punëdhënësit këto kushtet të sigurisë, për sidomos për me pajisjet e sigurisë, se në nevojitën disa prej punëtorëve të disa faktikisht punëve të caktuara? Jo të gjithë, praktika në ka dëshmuar që punëdhënësit në këtë aspekt cënojnë rënd të drejtat e punëtorëve, sepse shumica aksidenteve që ndodhin brenda territorit të Republikës së Kosovës, ndodhin nga mungesa eventuale trajnimeve për të punësuarit, e ato trajnime janë jetike për jetën e ti, mungesa e vlerësimit të riskut ku punëdhënësi nuk e di për vendet e rrezikshme që i has në vendin e punës, apo edhe kontrollet mjekësore të cilat nuk i bëjnë tek të punësuarit. Si rezultati i asaj kontrollës mjekësore në i punësuar mund të ketë sëmundje të ndryshme, mund të mos ketë kapacitet të përmbush atë punë për të cilën ai e zotran dhe për atë punë të cilën ai e bën, dhe rrjedhimisht dërgohet
para një akti të kryer, një sëmundje, një rreziku të madh shëndetësor apo një aksidenti në vendin e. Po, do të kthehemi edhe do të flasim edhe sa i përket kontrolleve mjekësore dhe gjitha këtyre pak më vonë, mirë po tani për këto trajnime të cilat edhe ju tha që ju çdo punëdhënës i respekton. Në këtë rast a ka kontrolle të mjaftueshme pasaj për të dënuar këta punëdhënës, a dënohen që të mos lejojnë që punëtorët e tyre të mos jenë të informuar dhe pasaj të shkojmë deri në fatalitet siç është pra jeta, humbja e jetës. Spari humbja e jetës është gjë më e dhëmshme për secilë njerëj, familje të afër më të dashurit e tij. Ligji për siguri dhe shëndet në punë e parashë, ku secili punëdhënës obligohet t'i njoftoj për vendet e punës që janë të rrezikshme. Dhe çdo cenim i këtij ligji shoqërohet me masa ndëshkuese. Rastin konkret i kemi dy organe kompetente që mbikëqyrin. Është organi i inspektoratit të punës, i cili bën mbikëqyrjen e zbatimit të legjislacionit nga ana e sigurisë dhe shëndetit në punë. Mbikëqyrja bëhet në sipas detyrës zyrtare, me inspektime të rregullta në vendet e punës, pa paralajmërime, mirë po në rastet e caktuara bëhet edhe me ankesa të palëve. Shembull konkret, një i punësuar has që vendi i punës nuk është duke zbatuar rregullat dhe dispozitat ligjore në fuqi dhe lajmëron inspektoratin e punës, më pas inspektorati obligohet që të shkojë të bëjë një inspektim procesverbal, të evidentojë shkeljet dhe të veprojë me masa ndëshkuese. Rasti i tretë është në rast që kemi një aksident në vendin e punës, secili punëdhënës, pra kompaninë në fjalë, obligohet të njoftojë inspektoratin e punës dhe inspektorati i punës të bëjë mbikëqyrjen se nga cila arsye ka ndodhur shkaku i aksidentit dhe të veprojë konform rregullave dhe ligjeve në fuqi. Vlen të theksojmë që inspektorati i punës është organ administrativ dhe mekanizmi i vetëm veprues i tyre është masa ndëshkuese më të gjobave. Ndërsa, shembull konkret, prokuroria dhe organet gjyqësore veprojnë me masa tjera penale për secilin përgjegjës i cili ka cënuar sepse me kodin penal të Republikës së Kosovës, cënimi i sigurisë dhe të shëndetit në punë, po ashtu është vepër penale dhe secili përgjegjës brenda punëdhënësit vihet para përgjegjësisë. E në këtë rast, si duhet të shkojë edhe kjo procedurë? Nëse do të thonë inspektorati i punës ka në aspektin administrativ kryen punën e ty me masa ndëshkuese që është gjoba, pasaj gjykata, prokuroria, si duhet të vihet në funksion? Prokuroria vihet në funksion përmes policisë, i cili del në vendin e ngjarjes pashtë bashkarisht me inspektoratin e punës. Inspektorati i punës se kryen anën administrative, i evidentën shkeljet, kryen proces verbalin e caktuar dhe në rast që konstaton që aksidenti në fjalë ka ndodhur si pasojë e një cënimi të ndonjë dispozite ligjore nga ana e punëdhënësit, ai vepron me masë ndëshkuese. Masa ndëshkuese shërben si bazë edhe për prokurorinë, edhe për policinë në këtë rast që të veprojë tutje me kallëzime penale, të referojnë çështjen në prokurori dhe më pas prokuroria në gjykatë duke i vënë përgjegjësit para institucionëve për të marrur dënimin e merituar. Kemi jo pak raste në këtë pjesë, domethënë në bazë të statistikave dhe evidentimit të këtyre raste, shumica e rasteve të aksidenteve që ndodhin në vendin e punës përfundojnë organet e gjyqësisë, konkretisht konfirmojnë akt akuza për cënimin e sigurisë dhe të shëndetit në punë. Duhet të vedisohen, edhe një herë po them, secili punësuar që të një dhe të ndjek të drejtat e tij. Ka raste kur aksidentet në punë zbulohen pas disa viteve dhe këtu është mangësia dhe është vështirësia më e madhe për shkak që provat janë zhdukur dhe në këtë rast institucionet e kanë të pamundur të veprojnë tutje për të ndëshkuar përgjegjësit. Po, e qartë, në këtë rast kur po kemi, sepse mbi 20 është numri edhe gjatë këtij viti i vdekjeve në vendet e punës, kur ka raste të tilla, zakonisht, sepse edhe ju pra keni qenë edhe në teren edhe keni parë nga afër edhe raste të tilla, a mungojnë pajisje të cilat janë të sigurisë që duhet të sigurohen nga punëdhënësi, apo për çfarë arsye zakonisht ndodhin këto vdekje? Kemi raste të kombinuara. Për shembull, në bazë të praktikës, ka raste kur punëdhënësi nuk ka pajisje personale mbrojtëse për të punësuarit dhe normalisht përfundon me masë ndëshkuese e gjumë. Ka raste kur punëdhënësi ju siguran, do shta jenë të pakta për ka, ja në vidin tu, ju siguran pajisjet personale mbrojtëse, për punëtorët nuk shërbehen me tu, nuk i mbajnë ato pajisje. Rastet më të shumta që vijnë nga praktika dhe përvoja është që mungojnë trajnimet adekuate për pozitat e punës të cilat të punësuarit i kryejnë. Mungojnë edhe dokumenti i vlerësimit të rrezikshmërisë dhe kur punëdhënësi nuk e di rreziku që ofrohet nga ato vendet punës, normalisht se do të ketë aksident dhe normalisht që do të ketë pasoja për të dy palët, si për të punësuarit fatkeqësisht me humbje jetrash, por po ashtu edhe me përgjegjësi penale për
se cilin punëdhënës. E qartë. Ardian, do të rikthehemi përsëri në studio, tashmë në një lidhje të drejtë për